shumë punë për t'u bërë, por nëse ka përbindësha që mund ta bëjë, ata jemi ne. Ne jemi përbindësha zemërmirë dhe përbindëshat zemërmirë e gjejnë gjithmonë një zgjidhje, madje edhe kur situata duket vërtet shumë shumë keq. Dhe tani duket vërtet shumë keq. Veç kësaj, Moma dhe Dado gjithmonë bëjnë shumë gjëra për ne. Tani ne duhet të bashkohemi për t'i ndihmuar ata. Por mama vjen në shtëpi për një orë. Ne nuk kemi fare kohë. Por ka gjithmonë kohë që të provosh një herë. Pick it up, put it where it belongs. Do it again and sing this song. La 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 la. Pick it up, put it away. Do it at the end of every day. And never forget to put your underwear away. Përshëndetje! Oh, mama! Përshëndetje, moma. Mama, ti dukesh e mrekullueshme. E di këtë. Oh, përbindëshat vajza. Oh, ndihem si një përbindësh i porsalindur. E po mbas gjithë ato gjërave që ti bën për ne, ti e meriton, moma. Faleminderit, po më munguat shumë ju djema. Edhe ne, mama. Aq shumë sa ti nuk e ke iden. Faleminderit për të gjitha, Dado. Kisha vërtet nevojë për këtë udhtim. Oh, mirë, por unë nuk mund t'ja kisha dalë mbanë pa gjithë familjen. Mirë atëherë, faleminderit që të gjithë. Përqafim përbindëshash. Përqafim përbindëshash. Pse është lista tek pizhamet e Ivorit? Lista, oh, ne nuk na u desh lista. Ja dolëm mbanë për mrekulli. Oh, sa të kujdesshëm që jeni. Unë po vdes urie. Ham, ham.